Luiz bisedon me Kiaren dhe jep të drejt Bledit për gjithçka. Kiara e dëgjoj Luizin me interes dhe pohoj kokën me mirë kuptim. Ajo e dinte se sa e rëndësishme ishte të kesh dik pran kur ndihesh e keq. Ky është vërtet i sjellshëm nga ana jote, Luiz, tha ajo, një buzëqeshje e vogël u shfaq në buzët e saj. Mendoj se Bledi ka vërtet nevojë për dik që ta mbështes tani, Luiz pohoj me kokë në shenjë dakordësie. Po, e di. Unë kam qenë në këpucët e ti më parë, e dini? Kur të gjithë duket se janë kundër teje, kjo mund të të ngatërohet vërtet me kokën. A i pshertiu duke parë në tokë. Unë vetëm shpresoj se mund të ndihmoj atë të ndihet më mirë, Kiara vuri një dorë ngushëlluese mbi supin e Luizit. Jam e sigur që do ta bëni, tha ajo, duke i dhënë atij një buzëqeshje inkurajuese. Vetëm duke ditur se dikush kujdeset mund të bëjë një botë ndryshimi.